Këshilli i Ministrave bën disa ndryshime, rritje pagash, ndryshime në administratë dhe kompensim për pronarët. Agjencia për Media dhe Informim bën me dije vendimet e projektligjet e miratuara në mbledhjen e fundit të qeverisë. Vendim për miratimin e vlerave për secilin element përbërës të pagës bruto mujore të punonjësve të shërbimit të mbrojtjes nga zjarrit e shpëtimi. Vendim për ndryshim në vendimin e Këshillit të Ministrave për klasifikimin e funksioneve, grupimin e njësive të vetëqeverisjes vendore për efekt page dhe caktimin e kufive të pagave të funksionarëve të zgjedhur dhe të emëruar, të nënpunësve civil dhe të punonjësve të administratave të njësive të vetëqeverisjes vendore. Vendimi për disa ndryshime dhe shtesa për përcaktimin e pagave të punonjësve të personelit shqiptar të misioneve diplomatike të Republikës së Shqipërisë në shtetet e huaja, në përfaqësitë ushtarake të Republikës së Shqipërisë pranë NATO-s, në organizatat ndërkombëtare dhe në shtapet ushtarake ndërkombëtare, si dhe të punonjësve të tjerë shqiptar për kohën që shërbejnë si nënpunës ndërlidhës, si përfaqësues të Ministrisë Përgjegjëse për Bujqësinë dhe si prokuror ndërlidhës pranë zyrave të Hagës në Holand. Vendimi vjen edhe për një shtesë në Këshillin e Ministrave për punësimin e përkohshëm të studentëve të ekselencës në institucionet e administratës shtetërore. Përjashtimisht për vitin 2026 për studentë të ekselencës të punësuar me kontratë të përkohshme njëvjeçare në institucionet e administratës shtetërore sipas procedurave të thirrjes së publikuar në dhjetor 2024, afati i kontratës së tyre të shtyhet deri në përfundim të procedurave të punësimit, sipas legjislacionit specifik që rregullon marrëdhënien e punës në këto institucione. Vendimi edhe për përcaktimin e kritereve dhe procedurave për dhënien e statusit qendër ekselence të instituteve dhe njësive të veçanta të kërkimit shkencor për rezultate të spikatura në nivel kombëtar ose ndërkombëtar në fushën e kërkimit apo për zhvillimin e kërkimit shkencor në fushat prioritare. Vendimi edhe për kompensimin financiar të pronarëve të pasurive të paluajtshme që preken nga ndërtimet e legalizuara. Vendimi prek sipërfaqe takuese të zëna nga ndërtimet e legalizuara në drejtoritë vendore të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës në Tiranë, në Kamës-Vorë, në Durrës Kavaj, Krujë, Tiranë, Vlorë, Elbasan, Lezhë, Dibër, por edhe zonat e stimuluara si dhe në Fier dhe Shkodër.